Përshëndetje, kjo ish ora matematikës për nxënësit e vitit të dytë gjimnaz. Me qenë se në orën e kaluar kemi punuar vetit e funksioneve, pra kemi filluar të analizojmë ato, ne sot do të vazhdojmë me vetit tjera. Ju kujtohet në orën e kaluar kemi punuar zonën e përkufizimit, kemi punuar shenjën e funksionit dhe zeron e funksionit. Tani do të vazhdojmë me vetin e radhës. Vetia e radhës është çiftësia e funksionit. Në fakt, kur flasim për çiftësinë e funksionit, flasim për një veti karakteristike të atij funksionit. Le ta kemi një funksion f i cili është i definuar një bashkësi x i cili ka edhe elementen simetrike ndaj 0-s. Atëherë, definicioni i parë thotë, për funksionin f, themi që është funksion çift, në qoftë se për çdo x nga zona e definimit, vlen që f prej x-it është i njëjtë si kurse f prej minus x-it. Kurse, për funksionin f, themi që është tek, në qoftë se për çdo x nga zona e përkufizimit, vlen që f prej minus x-it është i barabart me minus f prej x-it. Ti analizojmë paksa këtë dy shprejhje. Në shprejhjen e parë, shohim se edhe për x edhe minus x kemi të njajtët vlerë të funksionit, kurse në shprejhjen e dytë kemi vlerët të njajtët, por me parashenjë të kundërt. Tani, do të shohim grafikisht. Këtu kemi të paraqitur një funksion e shihni dhe keni dy vlerët e argumentit, x-in dhe minus x-in. Nëse pasqyrom në funksion, që si është në boshtin y, dhe shohim ku e ka pasqyrimin pika x, kurse në anën tjetër e shikon pikën minus x, do të shohim se të dy këto kanë të njajtën vlerë. Shihni pra për këtë funksion, themi që është funksion çift. E dalloni, e keni f prej x-it e barabart me f prej minus x-it. Tani këtu kemi të paraqitur një funksion tjetër. Në këtë funksion, shohim që nëse e bëm vlerën e x-it dhe vlerën e minus x-it, do të fitojmë vlerat të njajta, por me parashenjë të kundërt. Pra, duhet të mbani mend që grafiku i funksionit çift është grafik i cili është simetrik ndaj boshtit y. Ndërsa, grafiku i funksionit tek është grafik i cili është simetrik ndaj origjinës së sistemit koordinativ. Atëherë, para se të vazhdoj të monotonia, do t'ju them se çiftësia është një karakteristikë e një numri të kufizuar të funksioneve. Pra, jo të gjithë funksionet janë çifte ose teke, gjithsesi shumica atyre janë as çift as tek. Atë do t'a shohim edhe në shembujt e më gjatë. Atëherë, të vazhdojmë me monotoninë e funksionit. Paramendoni funksionin e grafikut si trajektorie ose lëvizje. Ju e dini se herë ngritemi lart, pastaj poshtë, kjo na tregon monotoninë e funksionit. Pra, rritja dhe zvoglimi. Dhe do të definojmë në këtë njërë. Dhe të kemi dhe një funksion f, i cili është i definuar nga bashkësia i në bashkësin e numrave real. Dhe kjo bashkësi nuk është e shprast. Atëherë, për funksionin f, themi se është rritës në bashkësin i, në qovë se për çdo x1, x2 nga intervali, vlen nëse x1 është maj vogër se x2, atëherë vlen që edhe f prej x1-shit është maj vogër se f prej x2-shit. Do të analizojmë grafikisht kur është funksioni rritës. Pra të shohim, kemi këtu dy vlerat, x1 dhe x2, dhe bëjmë pasqyrimet e tyne, gjim ku i kanë pasqyrat. Kemi fx1-shin dhe fx2-shin. Qka shohim këtu? Kemi x1 ma vogël se x2, por poshtu edhe pasqyrat e këtyre argumenteve janë ruajnë renditjen. Fx1-shi është më i vogël se fx2. Ky funksion është funksion rritës. Tani, definicioni i dytë thotë për funksionin f, themi që është zbritës, në intervalin i, në qofë se për çdo x1 dhe x2 nga intervali i, kur x1 është më vogël se x2, rjath që f prej x1-shit është më i madh se f prej x2-shit. Këtu kemi grafikun e funksionit zbritës. Ta shohim, marim dy vlerët të argumentit, x1 dhe x2. Pasqyrom x1-shin dhe fitom pasqyrën e x1-shit dhe pasqyrom x2-shin dhe kemi fx2. Shikoni, këtu keni x1 më i vogël se x2, kurse f prej x1-shit ish ma madhe se f prej x2-shit. Ky grafik është grafik zbritës. Tu kemi një funksion linar, forma përgjithshme e funksionit linar, y barazi kx plus n. Ju kujtohet, në vitin e pare keni mësuar dhe për të vlen që koeficienti i drejtimit është aj që nga tregon, a ish funksioni rritës apo zbritës. Atëherë të përstrisim, kur ka qenë k ma madhe se 0, atëherë kemi thënë që funksioni është rritës. Kurse, në rastin kur është koeficienti i drejtimit më i vogël se 0, atëherë funksioni i jonë është zbritës. Kaq për monotoninë, por duhet dhënë se ne kryesisht
tani në vitin e dytë, monotonin do të shqyrtojmë nga grafiku. Një aparetur matematikore do të kemi tek në vitin e katërt, atëherë kur do t'i punojmë edhe derivatet dhe limitet. Atëherë, vazhdojmë vetin tjetër të funksionit, janë vlerat ekstreme të funksionit. Kur flasim për vlera ekstreme, flasim për minimumin dhe maksimumin e funksionit. Në figurën e paraqitur, kemi një grafik dhe shohim për vlerën x0, kemi arritur m. Besoj që edhe vetë e dalloni, kjo është pika e minimumit e këtij grafikut. Pra, është vlera minimale, sepse të gjitha vlerat tjera të këtij funksioni janë më të mëdha se sa vlera m, e arritur për pikën x0. Prandaj do të japim definicionin. Pra, për numrin m, themi që është minimumi i funksionit f në bashkësinë x, në qoftë vlerë që ekziston x0, për të cilën arrihet ajo vlerë, pra f për x0 është e barabartë me m, dhe për çdo vlerë tjetër të x-it që nuk është e barabartë me x0, vlerat e funksionit janë më të mëdha se m-i. Këtu pra kemi të paraqitur minimumin e funksionit. Pika tjetër, të cilën do të shqyrtojmë, është pika e maksimumit. Këtu kemi përsëri të paraqitur një grafik, dhe si që shohim, pika m e madhe për vlerën x0 është pika maksimale në pjesën x të funksionit, në bashkësin x. Dhe themi për numrin m që është maksimumi i funksionit në të funksionit f në bashkësin x, në qofse ekziston vlera x0 për të cilën arrihet m-i, dhe në qofse për çdo x nga bashkësia x, i cila është ndryshme nga x0, të gjitha vlerat e funksionit janë më të vogla se m-i. Pra, edhe këto, deri tani do t'i shqyrtojmë vetëm nga grafiku edhe minimumin edhe maksimumin. Ma detalisht, vlerat ekstreme do t'i punojmë në vitin e katërt. Edhe një veti tjetër, të cilën e shqyrtojmë funksionit, është konveksiteti i funksionit. Konveksitetin e funksionit do t'a shikojmë përsëri grafikisht. Shikoni, e kemi një grafik dhe e prejmë atë grafikun me një drejtë. Fitojmë segmentin AB. Në rastin, kur harku AB qendet në segmentin AB, atëherë themi që funksioni është konveks. Kurse, në rastin, kur e kemi grafikun, e prejmë me drejtë, fitojmë segmentin AB. Në rastu i kur harku i grafikut ndodhet mbi segmentin AB, themi që grafiku i funksionit është konkav. Duhet të theksoj edhe njëherë, pra flas, këto janë vetëm pamjet e këtyre vetive nga grafiku i funksionit. Një detalisht do t'i punojmë në vitin e katërt. Këtu kemi edhe një grafik. Dhe shikoni, nëse e prem me një drejtë, fitom segmentin AB, dhe kë është edhe konkav edhe në konveks. Pra në një interval në pjesën e parë është konkave, në pjesën e dytë është konvekse. Edhe një veti tjetër të funksionit, janë asimptotët e funksionit. Asimptotët e funksionit nuk i keni takuar më heret në vitin e parë, këto janë drejtësat të cilave grafiku ju afrohet deri në pakufi, por nuk i pret ato. Ekzistojnë tri tipe të asimptotave. Ato janë asimptota horizontale, vertikale dhe e pjertë. Këtu grafikisht i kemi të paraqitur. Shikoni, në rastin e parë kemi asimptotën horizontale dhe është drejtësa y e barabart me b. Shihni, grafiku i funksionit i afrohet, por nuk e pret këtë drejtën ton b. Pra asimptota horizontale y e barabart me b. Në grafikun e dytë kemi asimptotën vertikale. Shihni, kemi grafikun nga të dy anët e drejtës, x e barabart me a, por nuk e kemi prerjen as në pjesën plus paku fi, as në pjesën minus paku fi. Dhe rasti i tretë është asimptota e pjertë. Shihni, është një drejtë, forma e përgjithshme e drejtës është y e barabart me kx plus n, dhe kemi grafikun f për x-it që i afrohet asimptotës, por nuk e pren atë. Pra, këtu janë disa nga vetit të cilat ja shqyrtojmë funksioneve, dhe tani do t'i punojmë disa shembuj që kanë të bëjnë me çiftësinë e funksionit. Tani do të ushtrojmë disa detyra që kanë të bëjnë me çiftësinë e funksionit, pra me vetit e funksionit. Këtu kemi shembullin e parë dhe thotë, përcaktoni çiftësin e funksioneve të dhëna. Pra kemi nën A, funksionin y e barabart me x minus 2x në të tretën, nën B, kemi funksionin në formë të thysës, y e barabart me 1 minus x katror, thë për 1 plus x në katror, dhe nën C, kemi rastin y e barabart me 1 plus x minus 2x në të tretën, pra një trinom. Atëherë të fillon me rastin e parë.
Pra, ne duhet të shqyrtojmë qefsin. Së pari do të përsërisim rregullën. Çfarë kemi thënë? Që nëse f'-x-it është e barabartë me f'x-it, atëherë për funksionin themi se është çift. Kurse në rastin kur f'-x-it është e barabartë me minus f'x-it, pra kanë vlera të njajta, por me parashenjë të kundërt, themi se funksioni është tek. Atëherë, të nisemi në rastin e parë. Funksioni jon f'x-it pra është i barabartë me x minus 2x në të tretë. Tani vazhdojmë dhe të shohim se si sillet grafiku jon kur në vend të x-it e marrim minus x-it. Pra, në funksion kudo që kemi x, do të zavendësojmë me minus x. Minus x minus 2 herë. Në vend të x-it zavendësojmë minus x dhe ngresim në të tretën. Atëherë, minus x-i përshkruajmë, to kemi minus 2, me qenë se e kemi në fuqin e tretë, minus i on do të mbetet, për shkak eksponentit tek. Kurse x-in do të ngresim në fuqin e tretë, pra kështu jemi liruar nga treshi. Pardon, ma gjatë, pra kemi minus x, tu kemi minus e minus kur i shumëzojnë japin plus, 2x në të tretën. Kjo është vlera që kemi fituar. Tani e bëjmë krahasimin. Shikom, vlerën që kemi fituar dhe funksionin tonë fillestar. Shikoni, tu kena minus x, kena plus. Pra, kjo funksioni jonë nuk është i barabartë me funksionin fillestare, nuk është identik. Ok, atëherë, çka vim në përfundim? Pra, funksioni jonë nuk është funksion çift. Të provojmë tani të nxjerrim një minus nga kjo funksion dhe të shohim a mund të fitojmë një vlerë të ngjashme. Atëherë, kur e nxjerrim minusin, pra minus e minus japin plus të kemi x, minus e plus janë minus 2x në të tretë. Tani të shqyrtojmë të krahasojmë. Kemi minus dhe kemi plus si shprehje identike me funksionin tonë. Pra, kjo është e barabartë me minus f prej x-it. Çka vim tek përfundimi? Grafiku i funksionit tonë, pra, funksioni plotëson kushtin që është funksion tek. Pra, vim tek përfundimi që funksioni jonë është funksion tek. Vazhdojmë rastin e dytë, shembullin e dytë në nënbë. Pra, kemi funksionin f prej x-it, 1 minus x në 4 orë, thypër 1 plus x në 4 orë. Në mënyrë të njajtë, pra, fillon të zavendësojmë, të shohim si sillet funksioni jonë nëse në vend të x-it e zavendësojmë minus x. Pra, kemi 1 minus, në vend të x-it zavendësojmë minus x në 4 orë, thypër 1 plus përsëri minus x në 4 orë. Dhe, nëse regulon këtë shpresje, fiton. Kjo minusi përshka 4 orit do të anulohet dhe kemi 1 minus x në 4 orë, thypër 1 plus përsëri anulohet x në 4 orë. Shprehja që kemi fituar, gjithsesi thysa që kemi fituar, është plotësisht identike me këtë fillestare. Pra, funksioni është i barabartë me f prej x-it. Vim në përfundim që funksioni të cilin e kemi shqyrtuar, me qenë se plotëson kushtin që f prej minus x-it është i barabartë me f prej x-it, është funksion, rjath që është funksion, çift. Pra, kemi parë rastin funksionit tek dhe funksionit çift. Tani do të vazhdojmë shembullin e tretë. Pra, bëhet fjalë për një trinom, kemi 1 plus x minus 2x në të tretën. Në mënyrë të ngjashme, fillon me f prej minus x-it. E zavendësojmë, 1 plus minus x minus 2 herë në vend të x-it, përsëri zavendësojmë minus x. Atëherë, të shohim, të lirohemi duke shumëzuar nga shenjat, plus e minus japin minus, minus 2 herë, këtu përsëri minusi do të mbes, përshka këtë eksponentit tek, dhe kemi x në fuqin e 3. Pra kemi fituar 1 minus x plus, minus e minus plus, 2 herë x në të 3. Ky është polinomi që kemi fituar. Bëjmë krahasimin, kësaj që kemi fituar dhe vlerës fillestare. E shohim që kjo nuk është e barabartë me f prej x-it. Pra, vim në përfundim që funksioni jonë nuk është funksion çift. Atëherë, të shohim, a mund të nxjerrim një minus para dhe të shohim çka fiton. Tu kemi minus e plus japin minus, minus e minus kemi plus, dhe minus e plus kemi minus 2x në të tretën. Atëherë, kemi një minus para, por kjo vlerë që kemi fituar, a është e njajtë me vlerën që kemi dhënë? Jo. Pra, për atë arsye, kemi që nuk është e barabartë me minus f prej x-it. Pra, kjo funksion, pra kjo shprehje kur e kemi zavendësuar, as nuk është e barabartë me f prej x-it, as nuk është e barabartë me minus f prej x-it. Pra, funksioni jon nuk është as çift, as tek. Që duhet thënë që janë edhe shumica e funksioneve plotësojnë këtë kusht. Pra, as çift, as tek. Atëherë, shpresoj t'i keni kuptuar
faleminderit për vendmendjen, miru pafshim në orët e tjera.